Ваша не еден јас, укто ја царежуваме видеотијата, лодко што ќе варто на кетар јена царежуваме видеотијата It's my love, се јокон поќе ја пелче и шо ќе пјани се па важдајме It's my love Едо важдајме кога тема гоќе интересанта бъдат са и дан ка пърпутен дhe гиранозин и тиктокот бъдан пјес It's my love Филон луфта IML2 Neste televizionit First Channel përshëndetje mirëserdhet në emisionin e dytë të kësaj sezone It's My Love. Ju mi thonë që ka dal, gjithë ata që do të parashitë ne do t'i studiojmë, analizojmë dhe do t'i pranojmë nëse ja vlenë për këtë emision. Ata cilë dojnë me qenë pjesë debatave, me qenë pjesë dashurive, me ne dhe t'a vujtë. Kërdo që është interesumë, më një me shku që në mërë gëllë. Nua plus 33, 49, 41, 26, 6. Ujmë një emision bukër. Sonte me ne, do të filloj mas pari me analistat, sonte kemi edhe Antigonën. Antigona, përshëndetje. Edhe Antigona, pas ka ardhë. Yeah. Si pëndi është në të njëjtën karrigë në sezonën e? Po mendoj që për fillim Për du më ardhë me ju pa i herë si musafir me pa se si keni me mu du kështë të farë energjie po më jepni. Përgjësisht kam pas shumë pytje pëse s'jame. Edhe kam pas nevoj morale etike ndaj publikut aty në të cilë nuk në kanë shgënyu asë një herë dhe gjithmonë kanë qenë pro këti televizioni, cilë gjithmonë i falimderoj për gjithë përkrahjen edhe emocionin që na japin gjithmonë me feedbacku në tyne. Kështu që unë jam këto për mi kallëzu publiku që këto jam. Mos u tutni, a jam këto, a mas kamerave, nuk është më rëndësi, kryesore këto jam. Vinini, këto është gjithmonë. Faleminderit Antigona, me ne sonë të është dashit, dashë si e? Mirë, valën sede. Si po kalën? Mirë, shumë. Sonë të s'kime mujtë me full faqëllirë, se ki konkurencën këto? O, bre, sëtë, shka? Nervoz jam bërë që e poshë Antigonën, po si të qofë në është... Gëzushem kër erë në emision në partë, a veqë në analist të i pas në me folë shlirë, më knatë, me folë shka du, po... A përshë nuk është... Ska lidhë. Po vra, është ska lidhë. Qesë mas kamera. Tonë të meni, kemi edhe kandidatet. Qa ki? Si ke kalu mas emisionit parë? Unë e kalu shumë mirë. Pas kam arë dyshkosht tjetër i ri. Anë që fa... Po bëj ka ma interesant. Pa që vajza, tu kanë lemru vajza. Valla, po... I pa ndër në ikon. Da që besëni, da që më po... Bëllë shumë. Bëllë shumë, okej. Bëllë shumë, kështu që... Pelujnë a përmavun, ndërku kalëzaj. Drilloni këtu, drillon, si e? Ej, drinqja, legenda... Të e valon, mirë. Si po kalon, mirë? Mirë jam, sa t'jem ma në regull. A umsove me full me mikrofon se... Po mësuva, dhe qatë vjershën për maherët ato se thëmë se po bërtasë shumë. Ani, kime në kalëzumë asë në vjershën që pëse të kujtohet. Okej. Se në kalëzove që atë istojnë që mas pare mikrofon kivnu kërë ka thonë vjershën e pitas. Kërë ka Allah, vjershë pitas. Si e, a e mija dojmë? Mirë falim diret valen, e përshënda sa Antigonin që pa... Në mësët këto, edhe që the përdoshin i tutët Antigonës, Mos me konë Raoli Barcelona bën fejtë, kështë që sotë Raoli Barcelona së kërka kështë që... Ej... Që jam ndjegi pak që jam fan të Barcelonës, ej, adhërem. Unë pëllqenjë analetiza, analizë që ke lirë, së ti kështë lirë ka nëmë në kundërt, i shkonë ma mirë. Se do me thonë... Unë prejke që direkt mu, nëjse, abëdem. Ate janë kofshin këta roli e Barcelona, unë jam Pierluigi Collina. Referi. Mira. Përshëndetit Valon, mirë se erdhe Antigon, përshëndetit dash. Edhe
thashë që ajo vojza që u konë në herë në kaljume nuk të ka ka. Nërështë e sërë në kalëzën edhe valoni pëse nuk është ajo vojza që u konë. Njëra një dënim të policista ku mlonë, të dira. Kesh ka këtu aksident në emisionin e kaljume me ekipisht autostradën këtë. Inshallah po pështen. Gjithmonë njëri kur është të vëzit, shkon rrugët vet, ai tjetri vjen rrugët vet. E jo, mi thonë dikuj ti shkon rrugës teme, unë rrugës tome. Panes me qira 120 metra katror, të rethi të ismeti këtu, që ka strati e mush me naft, e lanë kje. Zëti ma, nëjse ka qiti gabim, ku është dinimi, a ka mundësi me mosh? Qa ty është, dinim e ki. Okej. Mi pi dy voa, se dinim e tiktoki. A pagohet me gjoba, po pagohet me cash? Jo, me shku. Kërsoja u bovja. Ah, okej. E kena. Njerë, sonte kemi hyrje të reja, kemi kandidat të ri. Javën tjetër do tjetë maksimumi, ata ta keni të qartë dhe të boheni gati. Sonte po fillojmë kështu pak me amëlsina. Edhe... Shnet. Qyshin anë ku djemë që s'po ka vojsë. Për ta se mira dishka si ju ka mush synin. Shem kanë thonë maskenës e këtu kanë thonë. Ja bëbë hajgara, edhe që shka thonë mira ku e në burrat, dhe që plecojmë ka pak dëshirat. Po ajo? Po mira në ngijet korë valo me shti nëtë burrat, kjo së ngijet të burrë. E pa në qëtë sa ovoj njëri. Gishme. Be që këshyrë vejtën, a mështë të falë për më, okej? A ne këshyrë vejtën, normalë, unë du shumë femë. O shte drejta jam as gjeli burrë një as. Gjellë një qenë, për juve nuk është e logikë që me me nuk i të senë. Okej, mostani ne kam vetë për natyres. Për natyres? Po. Unë që të bësirështu i që ta vëmë që di. Mira, unë e kuptoj këtë frustrimin e djemëve se din që ti nuk imi zgjedhë për takime dhe për që ta po të sëlmojnë. Ashtë koha për muzikë. Konga hitë si vjetë që është, e dinit të tonë. Po thëtë Daja Dashnër, Gona dhe Valoni, oj publik, për herë të koftë emisioni. It's my love. Do të shkojmë me kandidatën e parë personë të që vje direkt nga Mëma Shqipëri, sigurisht do të njëni, është sonte Seida. Me Duart Rokitje. Si e? Mirë. Si pëndijesh? Shumë mirë. E di që ke emocione? Po, kam pak. Po, emocionet gjithmonë jenë kur e pysim dikën në kombë dhe janisin ato kombë. Unë kam që shparë që dritë me tërë. Por, gjithë e si është ambient ngrotë dhe ambientohë shumë shpejt këto. Të pëlqenë Kosova, ke qenë ma herë? Sajda, në interesantë nga si vojzë, së që e këmë këshyre emision për putën për me në gjovë, po... Pak të kam përmend edhe pak që më ka dojnë në për klipe, më zga bufësha në rritë e sociale, se kështë nuk e kom përcjel është emisioni për putën për me po këta Seiden. Edhe, yeah. Po, më pëlqen shumë. Janë njërzit janë shumë me kulturë dhe shumë të mirë në Kosovë. Opa, edhe kam pasur shumë eksperiencë të mirë këtu. Edhe pse jo, mos t'jem dhe në këtë televizion ka ishtë bukur. Pse ki vendos më artë? Të thëmë të drejtën dhe për një eksperiencë timen për më shumë, po dhe djemë t'i shofi mjërë sa do na e rëmbejmë zëmërë, se gjithmonë në femrat jemi më taftë, t'ja rëmbejmë zëmërë. Kështë që t'i shofi mjërë. Jo dini që kjo emision ma tepër ka debate nëstë Gjinive. Kështë hato. Dhe në mes të moshave. Edhe kjo është një arsye që unë tentoj më shumë se jam pak karakter më i butë, më ishe, dhe dua ta shofë dhe pak vetës se sa e aftë jam. Të shofim me debatet e cunave. Pak problema me djemë të Kosovës. Se problem? Jënë pak ma të rëmbyshem, në vanë se me ta rëmby zemrën, ta rëmbejnë ma betën. Një eksperiencë e bukur për mua, pra. Ta shojmë. Antigon? Si jeni? Knatësi me pas një vajzë ka është ambel në studio, pata rastin me nejtë me ta edhe në mra pasken, më la për shtipje shumë me edukatë dhe sielje, jam shumë e lumëtën që je pjesë të emisioni, mirë se vjenë. Falim derit. Dashi? Së di, mu më dokë fillimisht që patë emocione, po
më duk besoj që i largu në mëcion. Po, ta një ndje më mirë. Ndje të më mirë. Vjen nga Tirana? Po, në Tirana. Ke pas përvoja televizive? Po, kam patur. Dhe më thonë se ki problem, je... I ke kry ato probleme të po? Po, i kam mbyllur ato mua vete tani. Okej, atër. Faleminderit. Me Eduard Rëkitja. Interesant. Po më pëlqen që shëtërsh të shkutë si to të atash njerëz... Po më pëlqen njerëz që shëtërsh të shkutë si to të atash të... Të ashtë i masiorë dhe kjo... Të ashtë i shqyrëm... Ka qa... Jëndez... Tension, kanë mundez edhe pak kur të kombinohen edhe... Pak disa ebisione kur të bën... Pak o shumë krejt, kanë mundez situatat ndryshme. Kam mundez në përmjet djemve për vojzat. Ishtë po thëmë që kam u konë, besej që takimet e porë kam u konë mas shumë të për Saiden, se për vojzën tjetë që orë në pjesën e emisionit të porë. Po të shohem se që ishë kam shku për rjedhe në gjonat. Djem, edhe ju djem, anë e kamerës qini, qini të po. Vojzat po vinë, do të vinë edhe të tjera. Me mua po ashtoha. Do të kemi opcione plët e plët, se kush do tjetë fatlumi apo fatlumja, do të ashojmë. Si ju duket e kandidatja re? Se Ida? Shumë simpatike, shumë elegante, vistukish edhe. Faleminderit. A beson që mund është mja rëmbyzë zemën? Nuk e besoj. Nuk e beson? Nuk e besoj. Se? Pse është i sinqer, djali, kalzon që e i pazoti. Do me thëmë t'i zdi me rëmëzë zemra, po pse e këtu atër? Po jo morë, qëtu si për gjuna. Si për gjuna? E po se është vendi për gjuna këtu, besoj. A po t'pilqenë në ty? Jo. E zdi me rëmëzë zemra, qka e thashën e parateje? Qka e thashën? Po qa me t'pëlqy kur t'i zdi me rëmëzë zemra? Po qështë duhet me rëmëzë? Po duhet t'i zdi me rëmëzë zemra? Valen, ata kush ai fatlum? Po. Shëndetin jam fatlumin e Sin. Desha më bën një kompliment nëse baklova i shkon njëre që kë kena edhe shqyqër që ka orde dhe i shola vind që i kalo ma shumë tre. Nëse baklova i shkon njëre që kë keni. Që kjo ke ka poki njërë. Ka poki ke që kjo. Preja se, dhëtë që me të matë vjetra pak po flotërojnë e tash ka orët koha dhe ato me atëru në tukë. Po, dhëve tash këtë këtë fatë lumën. Ka shu kënja kënjës të forë t'il shrej. Ta, ta shohim qyshe, në këtë thas nëse njëri u dhe më thonë femen, baklava kësh më konë njëri femen është... Se Ida, në këtë rast ti vetë vetën po shes si Pirun? Jo, o njëm qaj që e kam Pirunin dore. Duhet të dikë për të azorë. Jo, tash më sëndro. A je pjata ti, a je Piruni? O, për të isha bo pjata e Pirun. E po nuk më përqejnë djemët që je për shumë shpejt. Nuk u japa shpejt, on ta vish po do kështë i baklov. Si baklova t'i horë rol, po kur okay, i përbajrami ho më shumë. Djem pa përvoj, bre, djem pa përvoj, thuj në koft kjo baklova, thuj unë jëmë orra, unë jëmë orra jaran, orra fort, mërëna në baklov. Dhe ku mjëmë qukë. Drillon? Se oke baklova, do t'me konë diku shërbeti. A di me shërbeti? Shërbeti, shërbeti. Jo, shërbeti. Me shërbeti. Kamaljero, kamaljero. Ani dhe me shërbi bakova. E krejtë. Më fatë. E jam të liv dumë, thamë që je bukur, po... Edhe nuk të ishtë mirë Kosovën, kur flasin kësho dhe... Do të mësuar, do të mësuar. Ndjes. Mu nuk po mduk është me e bukur se mira. Nuk po duke me e bukur se mima fëti. Që e si levizja mu më në dohonë në ndërshku se kjo. Për arsye se mu në është ta një u zgjedi që i sojna. Nuk është një mja bloku vetit ustë.
ta dimi këtë zan. Në pak, këtë drejt, shkon shumë e mirën. Për shtotën, kështu komplet. Për shtatën shumë, këtë drejt. Brilon, nëse Seida është baklava, Mira shka është? Banan. Se banan. Njërë sve... Ku ljujta... Banani... Po ta ka i ka shumë banonën ty... Jo me zemër, nuk ka banane... Nëse kjo është baklova, mjëra është shi jam bi turta... Kjo është? Shi jam bi baklova... Qërshi mbi baklova, s'pa shdani mbi turta dhe kove, qërshi për mi baklova... Në është ajetë në tenja për mi baklova, kërë qërët për shkash... E kam po një recept ose një marifet... që pohajt baklava me akullore. Po të përka me pravu? A që ti me pravu, se së më duke të daj që aft, jam këtu. Për mirën është jam, pësë. Si me ndonë me pravu, si jelë baklava me vete? Fol, drejlon, mësë po mërë ftyre, drejlon. Ka në ordit e mira. Po, drejlon, fol, bre. Ja, unë kam baklava, unë kam ndër i që tjetës me baklava. Aja baklava ma kullore, duesh i hemë shku... Je për tri leqe. Ja, për tri leqe. Bara ba, bum, pow! Se pasëm di që këge, kështu? Drinë që që oke tri leqe, kështu? E, ajo baklava me torte, me akullore ata, do është më shku të opal dent. Mi ndrejsh dhonë të atë, që më së më tupi dhonë për i akullores. A u gëpëton, specialjën. Ata edhe në kovë baklava më arrat pa qëru në hish, dhonë të fort, a the në hanë. E një mirë, shë e këni punë, bra, po lodhja. Falë më drilën. Falë, zdi, valë, me që ke qika i paska shumë dësyt. Kështu qikimit. Jo, paska, veç duj paska. Unë e sa përshë, vajzare e shtini me njëherë lojë djemët. Po, e shofë energjin që djemët fillun me u aktivizu. Disa luftojnë me ego, disa tjerë luftojnë me përullje. Disa tjerë me humorin e vetë, se cili luftojnë me atë qka posedonë. Mënoj që se Seida, po? Seide. Seide është adoptu bukur edhe shof që është e gatshme me bashkëpunu edhe me bo debate me djemët, më përqenë shumë. Vetëm e kisha pas një porosi që vajzat nërveti me kalu mirë, sepse mjaftushëm i kemi kundështar moshkujt, kështë që mirë është vajzat me pas një solidaritet në zveti. Ka rumë dash këtu Antigona, kjo gjithë vajzat këshymi bo shoqe me... Po që fse buën shoqe këto Antigona tërë nuk përlojnë për... Jo rasisht unë jam gana vajzave, kurse dashin gana djemve. Po dhe dashin për vojzat, atë ja, na për jesu më kërkën. Mirë e thava, në është problem nëse këto e qojnë mirë, i vjen keq për njëna tjetër me deshme... Antigona që sa sezona dash lufton që vajzat më shku me zveti mirë dhe me mbrojt një tjetërën është gogja feministe kështu? Unë e mënoj që ju burrat jeni solidar mjaftushëm nër veti, mënoj që të vajzat mungon pak aja pjesë, dhe duhet me egzistu sepse betëm vajza vajzës jadin halin, ju djemët nuk na i dini halet neve. Prapse prapë unë kësha thonë, nëse këtoj ka një pëlqim për një djallë, nuk du me posë shëshëri me zvete, apo këptonë se i vjenë që mi renit një qëndjem, këto dhe mësë me ditë... Dash, edhe pse... Edhe pse... Tash dhe të mjë mbledhara, më këpët e janë... Edhe... Se i vjenë... Jo, asë se, po nëse dy vajzave i pëlqeni njëti moshkull, nuk është diçka e po... E po përdiqme ndurë. Aha është në dorën e djetëve, ndoshë se kërë gotë do zjedhe. Këshu që është diçka që zjedhet. Po ideja Antigonës është vajzat mos moshty me zveti. Nuk duen dy vajzat me bo luft nër veti, pëse një djallë nuk vendosë. Unë nuk bëj luft për një mashkull në mëndë që a i mashkull nuk e bëzjidhja. E folja për puna e dashit. Puna e dashit që tha,
Po, mendoj që dy femna nëse luftojnë mes veti për një moshkull, mendoj që të dyja kanë hupat betej. Saida, ti për shembull me Saide. Pos... Saide, se pak emërizoshëm. Me pos shoqëni me një konkurrentë këtu, a nuk lufton për një moshkull që thotë ti nuk luftoj për dashnia? Shiko, unë luftoj, por në momentin që shoh që edhe mashkulli lufton për mua, jo, mashkulli luftoj edhe për mua dhe për vajzën tjetër. Për mua nuk është dashuri kjo, apo jo? E vërtet është po të pyet. Ka gjë interesante. Edhe më ndaj çështë. Ta, nëse ti bosh shoqe me mirën, edhe të pëlqen ai moshkull. Po nuk kam ardhur të bëjmë shoqe. Por parasysh kush vjen konkurrenta këtu tjetër. Unë nuk kam ardhur këtu të bëjmë shoqe me askëna gocat. As me mirën, as me vajzë tjetër që do vi më vonë. Po ti vetë sa tha porzet nuk do të luftoj. A duhet me pas shoqni që më ekzistoj respekti? A duhet me pas shoqni që më ekzistoj respekti? 50-50 mendoj, por që... Mendoj që kjo përgjigje vinë më bo dhe të shpia, më shku me menuj. Po po ja jep jau dhe ti në goj. Ma së mërë, se di që është parë që i ka mëndonë, se pas në mësu që të mësim, më. A mësimi punët, kur në kanë spjegu që to... Pa marë pasysh, nëse jemi në një ambient, ku do që t'jemi, qofta jo edhe kafene, ekzistan një farë respekti për, edhe për njerës të cilët nuk fletë më pak me ta. Tipse e ke për bol një tavolin dikon tjetër, kush do të qofta ta, nuk... Ke musjell me mirësjellje dhe me respekt ndaj qasaj të voline, sepse e ndoni të njëjtin ambient. Ne jetojmë tok, rruzë dhe toksori shumë i vogël. Po, vajzën e respektoj në kafe, ku ndo që më dodhëm, këtu jo. Këtu, në regu, se tila, shef. Shte jotë, ja. Antigon, ke i bjen? Nësa, për shembull, i bjen që kanë ndërhy me një lidhje. Do të me respektu, pa po, ma pa fisha e kisho që ashtu i bjen, nëse nën të volin jemi... Kjo këtë baj ju me lidhje. Kjo i bjen që ti e me... Femnën tonë në tavolin, edhe vjen një femën tjetër dhe gjuhet ty edhe ty duket normale e puna, po? A duket normale? Në më thënë, ekziston një farë respekt, edhe pse s'jemi të njëjtë në tavolin. Dëgjam, ti më varë prej personi, së edhe nëse dikush ka dhe në posë pëlqim, apo përbëm? Po, normalisht që më varë. Nuk më janë ndalu pëlqimin, ndikoj na, po problemi që ti sa jep rast. Kush? Unë për shemëll, së që e mërë si shemëll. Ka probleme. Ose e kundërta, ti e me femën të volinë dhe vjen një moshkull tjetër edhe t'ullet ty në të volinë, për shembo. Po, s'mundet me bëhë ato kërkosh? S'mundet, apo? Ja, s'mundet. Okay. Kjo jo, është prakja, në karik, respekti. Qofse unë jam me dikonën me i të volinë dhe me thonë nuk mundet marë kërkosh më mullë të volinë, karik ullet, po në të volinë, jo se mi thëpijet e bukën e kërë. Se lo, kërkon më mullë të volinë. Apo, për drilën, kalzo? Jo, më kesh. A e një mirë, përsh E, tash Mira, si po ndihesh, ke pak konkurencë? Juroj mirësartja. Jo edhe dishka, po djem të i herë kështu ashtus, ke thonë me pru burra, ke thonë. Burra. A me dalë nga që dhejnë burra të ashtë? Dhe risot i burra të ja, zinës. Ja, për të kalzeon e i herë ty, nëllë, se për ty nuk ka me pru kandidatë, special ka me ta pru një. Hajde. E, special ka me janë. Për hajde. Shërëz është pejnë TikTok herë. Kom për këtë qefë, më të apruvisht të asha kush online. A më i me zgjedh? Po, Kozakin? Jo. I martun është. Lëzim jashori, po, kështu, i martun. A më i me po, kështu, kështu me po, edhe? I në gjemi ti këta? Ja, me së si njën është. Alex Vishen? Jo. Jo. Ashtë njën? MC Qopen? Jo, si i martun. Jo, i martun edhe MC Qopa. Do është jo analist. Kom. MC Beka, e martun. Gjilanasi. E, që ata po. A, që ata po. Qërre. Vesh të lidhë nga me taj, shalla për ma të në lojen. Shalla për kërë jetë. Sa për lojë, sa për një vitë. A je? Qaj gi punët? Hadi i herë dhe në studio që to, Gjilanas. Hadi i herë dhe në studio, se ka kërkesa për qikave. Êshtë... që bënë e kësi humori ka, ka, fa humori ka bo ka, ka, së nërmaj Falen Banez me qira 120 metra katror
të rrethit e Ismeti këtu. Mirova, përshëndetje se, mirë falëndërsje ti. Mirë rrasë, ka pak së përse jo. Se jene, si kaloni? A kokë në njësoj si lojna? A që është, jesh në ndryshon. A dhe ti, ja, është i kokë, ma bukë është, ma vaca. Falëndërës shumë. A dishat këmë thirë? Orna. Kem kërkesa për i mirës me qenë pjesë It's My Love-it. Okej. A mund është marrë edhe me qenë kandidat. Kështu analisë mund është më konë se... Përshëndetje. Do, shë është edhe Antigona. Respekte. Antigonën për nxë? Po, e shqoj e kim po edhe këtë në mision. Kështu që respekte për gocat qunat. Po, mu i me qenë, s'ka problem. A po ki qef më po kandidat? Po, kush nuk ka qef tjetë një pjesë, një kandidat, kështu një napsirë më një tudi ka një gocë. Kështu që është një... Okej. Dishka e mirë, mendoj. Është dishka që mu publiku më kanë përsit. Bukër shumë, po e mirë. Edhe publiku më kanë thonë amanet ku t'i bish një It's My Love, mos në bjerë figura të TikTok-u të kështu të njofshëm, po përdojmë figura që nuk i njojmë. Okej. E kështu që ti për me qenë kandidat të amon, na do të organizojmë votim. Bukur. Do të votën publiku në faqën tonë të Instagramit, do të aqesim a doni me qenë Gjilanasi, Fidani, pjesë emisionit, apo nuk doni. Votat e juja bojnë kandidat ose nuk e bojnë. Në sonte majmë këtu për debate, ti mirë lutë që zotit dhe bëni publikut amon ma bëni Gjilanasin, a përse në tjera, do të kujdeset vetë publiku. Okej? Okay? Edhe për shdo djallë që në tardhme do të qyri me fru, mas pa e kom një vetë juve. Për që i ka si ju pës? Për djemë do të ju pës juve. A pajtoj janë digonë? Pa tjetër, pa tjetër. Tash? A i goti? Goti. Fillon tash 24 orë votimi në faqën tonë të Instagramit. Këtu ku keni të shkru në poshtë, hini në story mund të votoni. A doni Gjilanasin të jetë pjese It's My Love. Tonë këtë djallë, 2 metra djallë, bukur është të natë mirat. Ullë që aty me një sonë të. Pse ja, pse mos me në bua pjese emisioni. Nuk o bashkë. Pas ka me posë. Pas ka me posë gëgja debatën. Gëgja në emision paska me posë këgja sene. Po më të ka interesant. Pash nuk e di se sa ka më kondi i fulli. Më ndaj që ka me nëzit këgja debote e Gjilanasi. Që besej që kanë me marrë në emision. Pash nuk e di. E njerë që i këshaftu. Votën edhe jo për më kanë Gjilanasi. Dhe pas ka më bo emisioni shumë ma interesant. Edhe kina me posë qa me këqyr shumë a shumë, në qëpë dhe e vota një jo. Në rëmë shkëni në Instagram, ose të My Love It, ose të valjohë një direkt, bëse e koha të votimit edhe. Kletë këtu, ta dish, është diçka e mirë. Nuk është si në TikTok kur dilni aty, se keni kërkon të folni shka doni, luni që është doni, që si ju pëlqen veç ja bo aty blok. Unë se jam pëlloja, jam për lidhje serioza. Spënin dash, im falë se mosha a bët vetën, u plohë. Tash, nuk kina në atë para 3 vjetëve, nuk po. Muaj dash i që kona i që moj më. Ah, me bërti se valaj problem. Dash ata përkëfej. Ha, që tha? Kja vajza i tha, apo mu e dhonë me lujt me ty në TikTok, se luj e dhonë në TikTok. Kjo i tha, nuk jam për loj, jam për lidhe serioze. Shihe, shihe. A petë s'kom një. Po. A është ma mirë se tre kandidat tjerë? Normal. Je lumë të reknaqën? Shumë. Që fëse dvjerë rasti me zgjellë, dishka në takim të parë? Qismet i parë, i përbalë meja. E me të rëvëzu të parë? Më stanin të bratë pjesë. Nuk ka mashkull që refuzon femë. Nuk ka mashkull që refuzon? Që refuzon i femë. Allah, ko shumë që refuzon.
Burrnia u matë ka me refuzime? Sko burë para një femnë. Se kanë motë vejnë si burë, hala. Nuk kanë njerë paraste matët me refuzime. Rostin e mirë, ose do. Sko vogë për djemë parë një femnë. Se, pse? Pse? A durim? Pse? Mirë adin vetë, pse? Pasku me dhe gjeloza këto? I ka qitë pak poshtë djemë kjo herë në kalu në ka thosë kur do më na pru burë këto. Ku janë burat? Në mirë saj, po mirë të. E tash këta e në prejkë, pak e në pak i dhënushë. E në prejkë, është mëndimi zojë, dhe një njërësu. Ju ka bo pak mira logout, e tash s'pigjojnë pasfordin e zemër se mirës, edhe... I ka hub, vala dika, si dika. Ka hub, dika. Këne ku mirë? Ka hub. Tema shumë e bukur, tema shumë e bukur se e qëllet. Caki drilon... Po, po më nëjë si mira ko qef shumë e konë vëmendje. Ashtë në regull, tem shumë interesante po mduket se vete qëllet. Ashtë në regull, një mashkull me refuzu një femën. Po? Pse? Pse nëse se pëlqen e refuzon, nuk mundon me pajtu nëse së më pëlqen. Normal që e refuzaj. Pajtu me dhëmë këtu. Nëse më pëlqen, edhe përshtot na me dikën, normal që e pranoj, po nëse së më pëlqen, edhe nuk du me shkaktu diçka asoj, thëm që e refuzoj, së të pëlqen. Refuzon. Qysh edhe njerë? Refuzon, se për ne du shme di që nuk jetë tipi e për veti. Mos kesh të full për ty e mi. Po ke edhe o fjolla për ne qika, se në jena shtu. Do me thonë, na kina orë me bu takime bashkë. Ty s'kesh të full, balonë më bunë pyke. Po, oke, allo në bëtë bëjt pyke ty e. Unë duhet me ranë. Ashtë e nuk kuptojnë. Unë bunë pyke, ashtë... Ty e, do thonë, na kina orë me bu takime bashkë. Ty s'kesh të full, balonë më bunë pyke. Po, oke, allo në bëtë bëjt pyke ty e. Unë bunë duhet me ranë. Me fale, ashtë në smurë, djale? Qa? Djale, ashtë në smurë. Kushe? E e fëmije. Po jam në arë qovë, që shë lëviz veni. Pull për ty e mi. Ok, edhe o fjolla për ne qika, se në jena shtu. Do me thonë, na kina orë me bu takime bashkë. Ashtë për ty s'kesh të full, balonë më bunë pyke. Po, oke, allo e bëtë bëjt pyke ty e. Unë duhet me ranë. Ashtë e nuk kuptojnë. Unë bunë pyke, ashtë, a mundet moshkët me refëzu një femën. Nuk bunë pyke për juve dy jo. Një femën, edhe t'i kjo orë një pikresht në venin ku dush me zgjith femën. Nuk e di ku pas ke ciklin, a qa pas ke për mas. Nuk bu një pytje për ty. Oke, të edhe. Jo, pytja ke, sepse ju e njësët këtë punë, që du më thonë sështë kjo, ju e njësët këtë punë. Jo, të më bu një pytje, a mundet një moshkën me refuzu një femën. Po dhe si te me përgjeshme, po me stuj, pse po lidhësht se bashkë kësoj... Ama, une absolutikisht me mirën... Qa ti kisht in heke, veç absolutisht, absolutikisht në humoreska kanë bërë, absolutisht. Ama, me mirën, kur asë menë në këmë shka me takim se këmë... Ma zban ma e gara. Jo, mërë së pëbaj. Ma zban ma e gara. Se kjo është 6 vjetë ma i vogli se baba jam, pra të arsio nuk janë mundësin. 60 vjetë? 6 vjetë ma i vogli se baba jam. A, nuk e dim atë, sështë ma zi. So për ata, unë e pishënë për tolle typen njeri 7 vjeqorë me femën 20 vjeqorë. Ato janë sugar daddy. E, ata s'pi kanë gatë, për mesin motel. Po, pra. Unë e kam këtë gja gatë mira. Shala e gjenë gruni ideale. Më duke interesant, Valon Driloni tha refuzon mashkulli. A ki refuzun e herë në ikona? Më duke interesant, Valon Driloni tha refuzon mashkulli. A ki refuzun e herë në ikona? Femna kom refuzu, po është problemi se mu nuk kom lypën takime përveç se në TikTok. Në TikTok i refuzoj. I refuzon për? Nëse lypën me doli, thëm ju. Privat? Pse? Se nuk ju besoj, Valon. A, nuk ju besoj, dhe më thonë, nuk është që i refuzon, ti me bomi po, ju kështë besu. Fuzon. A bënë edhe njerë pyten. Sta kapi antena. Nuk dhe gjëva mi se isha të engu, Valoni. Si e refuzon ti një femër? Si do e njofësht ti një femër? Si e shtë? Si do më njofësht mua? Ty kam dëshkime të njofë, se qenë kjo shumë e ombel nga goja. A mire, se kësha refuzu të akimi. Jam baklava, pra. Mire, shka duhet me plëcu, shpa kushti duhet me plëcu një femën këtu, s'po folim për TikTok këtu, që ti me refuzu. Kushtet që me refuzu? Po. Shembol, një kusht për me refuzu është me konë me ndje modhe. Pa. Mire, që për këtu e dyjave, a mumet në jona me urë... Ti me refuzu, ndonjë njërën? Mira, po më duke të shumë e në modhe.
Ua, po ti deri tani i bëre komplimente mirës, more. Po thash se është e bukur. Si po duke më ndimadhe. Po thash se është e bukur, po bukuria nuk vlen në çdo aspekt. Po këta duken se janë shumë xheloza dhe tash e përzina. E vërtet. Ja shkojnë amotrasia me një bukurinë. Xheloza, se ti ke që çfarë që po e përmend. Tash edhe këy bëni komplimente, më duket tash. Besoj Antigon që po pajtohesh se si e tha Fidani. Është pyetje xhelozia djemve pse mira ju ka thonë jo, s'ka burra dhe po lifton Fidani. Unë po shoh se po më duhet mi përsërit që atë që ka thënë Mira javën e kaluar. Po. Ku meten burrat? Po. Se faktikisht burrave duhet me ju nxit interesimi kur është kur janë të refuzuar. Normalisht biologjikisht ashtu është. Nëse një femër ndërzohet me të parën, asnjë burr nuk ka më pas interesin. Kur refuzohet, e nxit interesin e burrave. Ajo është vërtetume. Ta nështë e ndi pak zhbërnum prej asaj fune, pse i ka thonë kumet e më. Dëgjom, po më ranë, po. Burnia është që dikush që t'ka thonë jo, mas dy jove me të kërku vetë medalë. Ajo është burni, jo me thonë, ti më ke thonë njëherë jo, edhe unë ty nuk t'lus më kur. Se femënës i takon me thonë jo, jo burrave. Jo, bëna. Heshtë, që kësa bukë që ja. Mu seriosisht nuk më kam e të hotrip se Mira ka thonë së më dohë një burë asë është me një misoj të ke fundit të okay, në kërëndje vetë në burë a e të folë të nditën. A bë një burë me refuzu një femë? Po, bë me refuzu kur ajo femë, për shamu dhe the për shtu më rena kërë. Për shamu, po? Po, halo para se me dole emisioni, si ka dole emisioni, e kom po mirën kofi me djemë tjerë për shamu. Po? Nësë në marë këto seriosisht këtë në emision. Se ti a doshte, kur të kujet emisioni, a doshte më doa dy bota, një bot mashit, një bot për ata, po kujet emisioni pa jam, qik a djoj, qik, po shkoj qik ne, shkaj e të fojnë. Emisionin, me respektu që të venë ku ullësht, që të ka rri ku ullësht, do të me respektu. A bave shpak me ndërhy se është edhe në tema që bave ndërhy. Nuk e kini të nalume ju asnjoni për kandidatve me bo jetën i ju jashtë emisionit. Nuk e kini të nalume. Ju të qafë se gjoni për qim tuke. Që dalë kjetë të një, vë nuk e pranur. Ju nuk dalë, për dërësa jam shtu zdalë. Ajo jetëa private. Ti ma ke jam mundësini s'ma jam ke lypë për qim për mu në stakus. Unë e s'kom dosh kur diçka me ty. Unë e s'kom dosh kur diçka me ty për dërësa ti nuk ndryshën. Unë e s'kom dosh kur diçka me ty. Ja buni për herë. Ja buni për herë. Buni për herë, la. Oh, shit, hat. Edhe do është ta një poezi nga Ismail Kadare. Qërë? I think we're going to Ismail Kadare. Edhe do është ta një poezi nga Ismail Kadare. Qërë? Femnat me një modhe. I respektojnë asë i vlezër. Shumë me ofendu se pak, që ta që pjeton i drejtë me në modhe. Femrat me në modhe, i themi vlezër. O, nuk është problem se me një malsinja ja patina që se meritan, kuptan. Vetëm pak të mnim poezin e Kadares, hajde. Femrat, që jam me një mdoja, do t'i respektojmë si vlezër. Dhe me thonë, nuk hup apet respektit, thjesht e ko zgjede në soj, le të vazhdo me zgjede soj, nëse e pranën, dikur që shtu, i shola e pranën në zët. Far ofendime, far flake, far shpartime, këndohet me, që këndohet kajtë. Ose në luftojën e... E dhe është vish, dhe me thonë vish 30 minuta sa e ka një emisioni, auto kallë këtë venit. Për një femën që lufton mas këtë butës. Qëtoj, Ismail Kadare, ka mujtë mi thonë ose në klasë parë, ose që tash, ku mas jo smu, mas jo vosinit. Po da në një shka dhjo. Për tjera parë që më shepë edhe e shopë. Po. Ti po do me ronë sy, vlo, unë po të koptoj ty, ti po do me ronë sy me me ta shprejke dhe i peqem të vogël, okej, unë po të koptoj që ka po do me thonë ti. Po unë e si adhurim nuk e pranoj. Ti nëse do me minë po në mu, me pranu, okej. Po të po dërzoa që kështë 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 në një mburë, po në nuk dërzuna, thjesht nuk më belqen ti pjesoj që dajmë një shimë quna, pik. Po, lërë ma që... Po një mi dalë, në shishtin e ka më jashtë. E nëse egziston një budol që të merë, pro, okej. Nuk ta jap rostin. A ma jep të mua, s'ma jep se diva. Po që jetë mish, na du ta diskutojmë, po na dihemi natin e madhë që e ka gjithmonë adhurimi, po s'ka faj, dihem këto jënë varë edhe pasoja të qëndrimi të tyre në It's My Home. A vdi kanë do luftra djetra kështu me zvete që
Tash skin. Unë ta sqaroj qiton. Ti e ke po mirën me djem të tjerë në kafe. Vetëm pak. Milianën po, vetëm pak. Lutem. Po ai komento emra. Po e kam të sa emra. At foli tash unë apo jo? Fal antikun po. I kam bërë të bëj. Pyetje po bëj. Po. Momentin që ti e ke pa mirën publikisht, pas ke pa. Diku e ke pa publikisht, se privat se ke pa. Publikisht, a ke pa. E tash, ti e tu vlerësu ose je tu e gjyku për mes asaj që ke pa në publik. Apo? Unë që amë i me gjyku këto nëspe gjykoj, ti është për shëtë që s'ka ndryshu alo është njëjtë. Ti nuk e kupton adhurim. Ti nuk e kupton fidan, vetëm pak të lutëm, fidan. Po se s'pëdu, lëftë të pro. Pse ti nuk e kupton akoma sot edhe mas shumë vjetëve që jenë televizion, ku është kufini po, i ofendimit, dhe i ku është ofendim? Ti e të folë publikisht për motërën e dikuj, për vajzën e dikuj, e të thonë, ti për mu nuk je, sepse ti del me burra tjerë. Si delsh publikisht me burra tjerë, nuk ka kur gjotë keqe. Është mentaliteti këti edhe stili këti për me ofendu dikuj. Shumë bukur. Mentaliteti edhe stili. Po. Yt. Po jam i personal. Po prap po të them ke gabu der. Si gjithmonë që po ta them, që po ta them sërish. Në këtë emision as i vajzë që tu kërku ti nuk gjen. Inshallah e gjej bra. Jo në këtë emision, po në botë nuk ka më dhe inshallah nuk gjenden më vajzat të cilat nuk din me jetu jetën. Po çaj të fol. Normal që merë se ofendim edhe i dhënë, djali mi thonë si e burë, ose s'po të mdojnë një burra. Ku e vlerësën ti një përsën nëse e shë i e burë si e burë? Këgja ja gjujtë i fardosh e shtë. Ku e vlerësën, që vlerësën djenë... Po që pikre është i Romo Abedi që tha, one nuk e respektoj pëse del me tjerë. Burë që burë... Jo bre s'ka ngëm në sekundë. Burë që është burë... Unë e këmë të cekë edhe fillem. Nuk ta këshyrë ty të kalumën që a banë. Shoqni kam jashtë. Me gjdo të ditje të vazhdua të kalumën. Për ty nuk kom okëtu, atë me ditë. Për ty nuk jam e gashme. Për ty nuk jam e gashme. Po s'ki me po me gashme kur për mu së në kom personalitet furta dhe jëmë burë. Pi këto. Kaq. Këto janë intrigat. Këto janë intrigat një shkendije dashuria, po shkendije pëlqimi mes të dyve dhe gjelozijet një të nkonë për shkash prezencës Fidanit. Hajtë ti shala për vëtën pobli mes me i Fidani e i një ratë. A bënë të fulli, a bënë të fulli, a bënë të fulli, si kur ajtë që të i gejtë. E kërë janë në Fidani, se s'ka... Levaljone, letem Fidani, letem Fulli. Se ndo është avish një pytje mundërlidhë me Fidanin. Fidani është vish adhurimi të i gju e pse kështu, e pse kështu. Fidan, a komën si të pak të më jep një kompliment mirës, më si pëgjush veç adhurimit. Unë e si vira i bëna kompliment. Cëllën? Të dy javë, s'ka lidhe. Po dhe na i bënëm komplimente. A për e vesh prato? A dhe se... Si shte dy javë tash? Apo, më lene tasë më një gjuhë, qëtë si grajë. Po dhe në fulla ti fullen për mi mu, o vdo. Po lene me vdo, dhe në tishë për... Po jo, jo, unë e vesh po të thëmë, si pëgjush adhurimit, qka po fullë, jo. Jo, jo, po ti vesh me adhurimit po fullë. Po lene... Qa po fullë adhurimit? Faktikisht si ka gjuhë ka pa, po e kuptaj edhe arsyen sepse i ka gjuhë për arsyen se adhurimit është këngëtarë, është famous, you know, do një zisa në televizja për në It's My Love, edhe është kapoku. Do më thonë veç të nxira që shumë, kjo veç është, ja ka nuk kapoku. Kri, kjo janë në kapoku. Adhurimi ty po të pengën. Po po po. Me fitu lloj ka pun. Jo, s'është puna lloj. Lloj ka kretë lloj, po pse po lidhësh tim te apo vosa? Hinë ti alo mi dita sa ti po fut. Dëgjoj më pak. Po s'po dëgjoj. Po s'është tema jote, shakit. Te lloj na po. A bëni mashkull me refuzoi femën? Po valon, ni mashkull nuk do më pru punën deri te refuzimi ose s'del hiç, s'dal me to hiç, se ti e shefat person që kemi dalë me to. Kështu unë nuk e la takimin ec për shembull. Edhe nuk e bi punën me refuzu. Po ti nuk më njoft ato para. Pa po më ta bëj të ta krijonë tani te vazhdo. Jo, s'po të thohë se ti unë të fol. Kafte piu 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 piu. Bravo, bravo dorem. Bravo dorem. Çaja, kapi hiç, hiç mos tani, hiç mos elia. Kur mos elia me. Hiç, hiç kur mos elia. Kështë që kalëzëm të mu ku qysh e dënë të qëtë që ke mirë, për shambull, hajtë. Edhe në janë? Qysh dënë të i takim për njëftë? Unë e shofë dikon. A për që farë jetu, a i? Takim dërë për njëftë për njëftë.
Emisioni është i tillë për ta njohur njëri tjetrin. Do të më qiro rastin. Jo, s'u në shumë korme. Ti duke bërë një po ti po zota me mua vëllai. Po po diskutoj se ti fol diçka që nuk është për mua fol çaj. Okej, çe mira ko kam jep, s'po dal pront takim me të më njohur. Po ne ku më është era ime e parë kjo. Po okej, do të punë herë parë po mkop bash mua vëllai. Po pse djeg? Ti mos më ndonë me fitu pik. Po s'po kop ndonë të mira, un kop na ku dush. Se lufton ti me don takim. Po s'du me luftu për të. Po a pse ne pas luftu për të. Po më mirë që kam një takim gati. Si lufton ti me boni takim? Po nuk duan takim ato. Ti ta lo ty. Më duket se ke një gentleman, më ta lo ti vash. Po një mision. Ni po, ky i dytë. Ti un jam era raporti era dytë këtu. Pse s'ke valla komocive çfar? Po komocim mund ngritën konfidone. Po pse? Po vet ç'shto. Vesh një sekund, ka me bo diçka. Ha, ke me bo diçka, jo, kalxona se mu më... Jo, nuk ka me bo diçka, thjesht ka me thonë diçka. Mu më shmi bo se hi e milion një e në kom, këtë kohën. Jo, jo. Nëse pranon, fitanë. Nëse pranon, fitanë, pranon mund rritë në kom? A kjo unë si vesh mund rritë në kom pak. Po, a problem? Fidanin e, do me thonë, onë e djallin burën, e dalë, e kom lyp gjatë, e ka gjatësin. Po? I gjonë, qysh kom lyp? Qysh ki lyp? Familjar besaj që është se e kom ndjek. Edhe i shala bëhet edhe e njoftoj më tepër. Je perfekt në pëlqimet mia. A mu me t'mull djali se nga i dridhen kom pak? Jo. A bo me thun ka falet? Dash, që e guximi femna dhe sot, dash. Tak, tak, e spikon, shka po dojnë. Bërnesh. Bërnesh. Urno? I përqimin e vetë, Allah dhe koftë. Sa i dhe a ki përqim për me kanë. E kova kërë pysim e përdojmë, është në regullë një femen me u refuzu për një mashkullë? Jo, nuk është në regullë, se si do e njofi atë femër, se po flasë për pjesën e emision, për deri sa jemi këtu, është e mira që ti apësh një loja pësire femërës ose mashkullit që ta njofësh. Pasaj ti e logikon vetë që është i duhuri apo jo. Nuk mi afton një takim për shumë, po duhet shumë takime për ta njofur mirë. Nuk jam dakor që të refuzohet. As femra, as mashkullit. A beson që qofë se ndodhë, se këtu zakonisht femra t'i zgjedhin takimet edhe mashkullit pranojnë ose refuzojnë. Qofë se ndodhë edhe vjetë dhe refuzimi. A është menimasia mashkullit që po refuzon, apo është gabimi i femrës që nuk e ka vetë vlerësu vetën me ju drejtu mashkullit të duhur? Po aje logikon, do mështë në ka parë disa gjëra që nuk i pëlqen të ka jo dhe ndëpret, me ndoj unë. Po për mësë marë djejtë që e punë? Po tani ta ketë atë refuzim, duhet ta ketë një mendim, duhet ta do e ketë studuar njëherë femrë, edhe që jep mendimin e tila për që e refuzon. Po për marrë djetë që e kuptom apytjen, për marrë djetë që e situatë që e ka studiu femnen, është gabimi të femna që s'po e studion situatën edhe ma shkulli të gabuar, po i thotë ty për dhënë të kemë. Se di, nuk e kam një mendim. Dhe me thonë s'paske qenë e refuzur asë njerë? Jo, unë jo. Okej. Okay. Mira? Kur refuzohem? A është në regullë, a është në regullë, kur refuzohem? Kur refuzohem unë? Pesh? A është në regullë mira? Me u refuzu një femën për i mashkullit? Jo, në regullë është nëse për shamëll, edhe nëse për shamëll nuk ja plecon kriterët e një idealit, nëse qaj person nuk pëlqen ty, mund është edhe mi apru punët që me të refuzuaj. Kështu që unë jam që aje që shumica, ose pakica për që të... Muziklajve, kuptu. Normal. A, i në ljove. Unë e dal edhe në qafë se kujton që jetu ofendua ti gabim. Që në ofendon. Një më bëgallë zhura realitetet. Që në ofendon, sepse për mes kësaj fjale që po jathu kësaj, jetu i thonë miliona vojzave shqiptore që dalin në disko dhe... Problemi madhë të jonë, se unë e dal, unë e dynë kitë bota. E vërtet. Kitë bota, jo. Që vjet dhejtë refuzimi i femrës nga mashkulli, është foj i vojzës që ka bu për zgjedhje në duar. Valon, në përgjithsi, biologjia si e fletë, e kalzon, natyrën e femërore edhe energjinë mashkullore, dalon, sepse në fakt, nuk shkon qeliza vezë të spermatozoidi, po spermatozoidi shkon të qeliza vezë. Po të nevojme nga bo lekcion në biologjie, anatomia dhe biologjie veç Antigonë veç nejse. Edhem. Fillimisht do të me pas iniciativ prej moshkullit,
që një femën me u interesu për atë moshkull. Sepse femna, pi natyrës vetë, nuk është ajo që dele lype kërkon moshkull, po normalisht asaj duon mi ardhë ofertat. Kështë shkon biologjia, edukata, etika, çka di unë se çka. Tash, nëse femna i gjuhet një moshkullit i cili nuk ka kallëzu interesin për to, ndoshta është e natyrshme me u refuzu. Po në përgjithsi, iniciativa merret prej anës moshkullit se ashtu shkon. Që kjo është, nëse ndodh deri te kjo, është sepse femra ka bo kërkesë te një vend ku s'ka pas ofertë. Që aty është faje. Që kjo është, dhe më thanë unë menoj... Femna duj me këqy i hera, kini ofertë prej moshkullit, me kuptu direktu si indirektu, se qëfar do forme, për me dashtë mi thonë okej, okay, për që të e 3-4 ofertë... Gjithë mund, kur iniciativën e marrin gratë, edhe ata bajnë iniciativ, zakonisht ajo përfundon me një raport toksik, sepse moshkujt e marrin që atë femën si të gatshme. Burrin në natyrën e vetë është gjuatarë. A i del një gjueti me gjujt edhe me vra shpendin, me vra që ka dion lepurin, me prun shpe, me ushqy familjen e vetë. Në momentin që ti nuk je gjah për moshkullin, nuk je interesant. Femnat janë ata të cilat duhen me u gjujt, ose moshkuj duhen me gjujt një femën, me e në zonë, me përfitu, se femna është një farloj, trofeje, prestigji për një moshkull, kone kënë kra. Po pra, jo vetëm sot, unë nuk mendoj që femna është trofej për unë fitu. Unë mendoj që femra është personi më i rëndësishëm për një jetën tone. Së për arsye se çaj person, ty përveç që kime kalu jetën me të, po ashtu ajo edhe ka me ti eduku fëmijët. Pra ndaj është shumë rëndësishme me zhjetë personin e duar. Jo vetëm sot, po natyra njerëzore me mija vite e ka pas ata që mashkulli që shta është gjetar. Edhe atëherë kur ka njetu në kohën e shpellave, mashkulli ka shku ka gjujte, ka siguru ushqimin, ka vraj tigra, i luana, një lopë atëherë s'ka pas, vish nej kafsh lepo që tha dishka, edhe ka pru ushqimin për me ushqy familjen. E të shte... Ka pas bizant. Gjetar që gjithë ditën u dalë, s'ka zonë kur gjo, u këthy, ka thonë gruja ku le preja magarë, ja shak i zonë, e thotë jo valla, gruja e bënë apet pas ke mongre konzerva, gasë. You serious? Shama bërë. E te rasti i adhurimit, i bjen që këj ka thonë lepurit rreqë atë se po du me të vraj, lepurit s'ka nejtë, edhe këj thotë jasë po du me të vratash. A përdim, që që kjo është? Jena së fola për që tajmë. Jena mësu me lepu i kësit dhërata që në të leshë, që a i thojnë? Kom, edhe një më open minded. Po. Po, a mo e kohë një kofi bek jo valen? Kuptoj, dhe. Jena hi në Evropë, ketë. Shumë bukër, po nuk mund është me fajsu, sepse nuk është në limitet tuja. Ti mund është me kërku diçka prej një femne, në momentin kur ke kriju një raport. Po pas raport, nuk e di si e të kërku për gjithësi. Po, dhe t'ikon të raporti ku nuk këtë qajon. E, atër mirë, mjafton t'i neve me në thonë që kjo vajza nuk i përshtatet kërkesave të mija. Jo me në thonë e jo del në diskotekë se në momentin që ti i thu një femne, ti del në diskotekë, nuk i bo as një ofendim për ta. Për kundër, ti ka shumë, ajo që del në diskotekë është e tombote që jo në diskotekë. A përdin, ti mund është nesër me pas punë me një vajzë e cila s'ka dalë në diskotek kur, por në nuk e dim, a përdin, nuk e dim, unë nuk mendoj që të gjithat vërtetat mund është mi pa me sy. Andigon, kjo atu i tregu, adhërimi atu i tregu limitet e veta, dhe më thonë, në kohë një, kështu dherë sa të kryonë. Pytje për Fidonin. Po. Për që kamre Fidoni, qërë që kamre Fidoni. Ashtë të thonë një pyta. Kjo është pyta. Nuk bëjke laf me qika.
adhurimet jo gjuke. Tash kapët me neve për mas nuk bën lavë me qika. Cile ishte pytja? Pytja që kjo është? Cila? Që kjo është? Pse me moshkuj, s'po këthejet ka femrat? Olo, jam i dashtë, rëmë përbolin që apo shok. Që kjenit njëtin mentalitet? Jo, nuk e kjo. Ti rrish u plak kur kjo foli? Jo, unë e përkroj këto e ty e ty e ty. Për qka, për të ja kjojnë me përkroj këto a mi përkroj tendenca me qenë këshiltarë dhe avokatit të tjerëve, të një dhe për Ismaj Homit, me Leon e me të tjerë, tento me qenë vetvetja, tento me dhonë mënimet tuja. O mënimi jam është valën. Nuk jemi orë tu më bërë shokë e shoqe. Kjo orë për neve, orë për femna, që ke ke pytje? Për femna. Po atër kjo me adhorimin me neve, nësë për kuptej. Jo, pëse me mu nuk ka kapë që Ha! Thash kur gjon. Po morën fidel. Pse mirë? Ani pse ka shpreh një vajzë, edhe ju duhet më provu. Tash jo, tash lesa ajo ka shpreh edhe u kri puna. Jo, ne s'kam pëlqen për mirën. Po pëlqen mu dikush nëse po më lojë. Po mirë, çorëm, ti nuk tash për tash për momentin nuk pëlqen. Po mbas një ove. Po mirë, do të prek. Atë bën çfarë të doja ajo. Po djem, derisa folsh ti çika ti ngojshin, ngoni se spileni me thon mendimin. Çfarë bën ajo në jetën private, shjeta e saj. Në momentin që ajo vendos diçka me ty, është it's okay. Domethën, vendos ajo çfarë do bëj pasëm lidhje me ty. Ti nuk je askush i ta gjykosh atë. Tu nuk je. Analist lufjot, nuk drejt. Ja, po thua ashtu, se ti s'po. Bravo, bravo. Bravo. Se ti je ti. Është smurt çika, është smurt. O Fidan është? Po është e drejta saj me kon vendos ajo më dol. Mo një gjithë rregullat e vetës. Dy javë me vendos për ty. Ja, po thua ashtu, se ti s'po. Po unë di çfarë femra zgjedh. Ti vetë vën ofshë të. Ti do ta pus edhe kon edhe volën. Çka ke? Ti vetë vën ofshë të. Ti do ta pus edhe kon edhe volën. Se ti s'po. Po unë di çfarë femra zgjedh. Ti vetë vën ofshë të. Ti do ta pus edhe kon Çka ke çka më vaje, më marr për më një fruktë. Sa orë 3 herë çto vëlla. Amo mos më nëse të bën burr masën me çka jetë të zëva ku ta pun. Sa çe bosh më burr. Sa ka 3 herë? Po 3-ta herë është që u ka vjen që se nuk është çaj tipi fam apo çipi. Dash. Po po grupi me Mehmet edhe si ty smart. Bravo, bravo. Bravo. Se ti je ti. Është smurt çka? Është. Me falni, është smurt jale. Çe? Gjale të smurt që 3 herë sa po të bëjë. Ju lutem, doshin. Ose nuk ka gjetë vetën. Doshin ku do të mëngu. Ç'është problemi yt? Ju ka rënë. Ç'a më bu për ty aça? Ça ke? Jo, refuzim ti. Unë pa i bëni djalë po, unë marr hopin e para, sigurisht me këtë personin. Po, po vish këtu çun kom son kur si shoq. Okej. Publiki i dashur, më duhet. Po nuk je për mi. Publiki i dashur. Po nuk je për mi. Publiki i dashur, më duhet me shti në loj kartonat. Ta keni qartë për i tash, ta jep kartonin e verdh, je para për ashtë, imi merë dy kartonat verdh, nuk jemë u kur një më qenë. Nëse dojmë e bo debate, duhem me ndëgju. As mu nuk jeni të ndëgju. Am falë, a bo në veç një minutë që u prejtë kështë. U qova në komë së është një femën. Unë e komë respekt për një femën, lo. Ma dhonë e respekt. Po jo me boje lodër, mu që në komë e mullë poshtë e me ushtri e me... Ato e në filmë avno. Komë respekt për një femës e komë linë për një femës. Po okej, unë komë respekt për që a femës që më kalinë, dajë mu ju përse cëllë në rrugë atë që më zatit në më lodër. Nuk rrugë, po jemi me një vend që është... Pa janë në tokë shkel, normal. Ky më duket pas ka me shku me marrë një të njume në gjelat. O, gjanisa me më pas, gjanisa se merë me këtë mentalitet që. O, loj merë, a gjanisa dhe fema të mira gjithë të morë. Po, shijet. Qa janë, njume është me keqe. Mi u qu është lodër. Ka? Mi u qu është lodër. Ja, mi u qu, mu shtri që atët një fema me bon në që të rast më dëkë që njume të lodër kje. Ju ka vërë ti, o përësat ma. Pidana, që unë komë për respekt, apo e për të këtimin që me përëvua, apo që unë të rëma ju. Se që unë më shkullë, që që rëme që unë akome, dhe? Së të kodi shka, shumë të kështë. A më në që unë akur du vetë, ju kur dëndi kësh? O, që unë arrinë koma. Po do më të nejë koma. Qashë, që të kretë bashkë. Oke, dajë më të shqisë. Pak ljarë. Jo është e mira. Që e të rikritë. Banë një fotë, banë një fotë. A o që më... Në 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 koma. Respekt. Unë jam i shkurt, më të remë, s'po bëjshë a për ty. Jena ty diskutu tash kush qohet, kush shtrit, kush si qohet, kush qohet. O është...
Po isha për ty. Jena ty diskutu tash kush qohet, kush shtrit, kush si qohet, kush i qohet. Okej. Kush si qohet. Përdor suplemente. Quhet, është me dëshirë njerëzve, seriozisht, nuk kemi nevojë me kesh as me vogël gjoh. Ngoni, do mi ngut dashin herën këtë kicant, çka po i duket ky debat? Për mbledhje jam? Jo për mbledhje, po që kjo lufta mashive mes veti, tu i pas femnat këtu. Po unë mendoj që pak është edhe mungesa, apo kupton, se na është më pas edhe vajza më shumë për më pas pëlqim. Tani pak është edhe mira normal, nuk do të me ofendu, sëm për marrë pak për të modhe nëse ofendën me atë fjallën si një burra. Ta një këta po mundon, gjithë mund me sulmu, pse? Me shkosh burmi në vend, po apë, jo, me sugjeste, jo. Unë e ta bona një pytje që... Me që të gjeste, të shkosh as të gruja jo, në që ka më ta. A ban vështë të foli, ta e lishë një madhe. Këta e ka marrë për ofendim, që kështës janë burra, dërma se burri smotot, as me bukuri, as me pomi, as me gjatësi, asë me kërështë s'ka të baja e burinja. Ma që asë ju kujtojtë, kjo ka thonë me për burra se këta e ndjenë. Po burra, kjo ka kalëzushë. Mi gjithë se burri është i marrë, e di që mësë jam gabim. Ja, jo, jo, tjetër sanë është ajë. Gabim. Aja është bashkëshorti. Po bashkëshorti, nejse. Bashkëshorti është. Po burri, s'pë di qëfar, kush është ajë burra, mësteqët e gota, kështu ajë marrë. Ka spigu mërë kjo, ka spigu qysh mësteqët, ka thoni gota, mësë gjojnë. Mendi me thonë, nëse për shëmë, dhe gjëmë, mendimi jem për shëmë, kjo është me moshë edhe e reja, për kuptën. Kjo ka atë moshën që du të me posë një pëlqim dhe një moshën vetëm pomje. Nuk e interesën për atë moshën, a më më konë punëtër, a... Ka thonë mërë mira, du të gotë, gjonë! Po së më me thonë, edhe familjor. Edhe familjor. Kjo edhe mendimin për desë. Po mirë, tashti nga me thonë, nëse shumë i vandomi për shemë, po mirë, kjo edhe mendimin për desë. Ashtë pak ma i shkurt, së ka burë. Si pëlqen kësaj? E po mi, po s'pëlqen kësaj burë. O janë, kjo përshijet e kësaj, kjo ka thonë e dutë, gotë, gjonë, familjor. Dikush tjetë e do të madhë, bortë, kuqë, dikush e do të zi, dikush... Besha i një të di një të po kishë. Apo së mi thonë ti, një njëri që ka arrit, pa mërë pasu së është një gjotë, ti si e burë, që a problemi? Që ato më për e thamë e ka shumë gabime, këta e në prej. Se janë shumë njerëz në botë, që nuk janë gjotë, po kanë arrit, kanë shumë sukset në mëdoja. Për ma mërmene që kishë kërtu. Ja. Për ma mërmene që kimë rapi shumë që është ka lidhe. Ja. A ti grue, a ti fmi. Jo. O jo. Kjer jetë privatët ti të kërkujna. Nuk më të rëson një nga me. Lutem. Jo është këtu për të analizu ty, e jo ti ato. Ka dhënë ku me analizu. Lutem. Ka dhënë ku me analizu. Lutem. Nuk mundesh, sepse nuk është kandidat. Nuk mundesh, këtu ne i analizojmë kandidat, jo për nëjësan, po për mi animu vojzave, tu i analizu dhe mi animu pak qysh, ose e këndër ta. Gjoja tjetër, qysh nuk më ofendon mu fjalla e kërkujna më bot, nëse unë nuk e gjej vetin atë fjallë. Munden ju me më thonë mu sot qka dëni. Por? Nëse une nuk e gjej vetën atë fjallë që ju e keni thamë për mu, une nuk ofendona. Kështu që djemët nuk kanë pse mu ofendu nëse ndjen burra. E vërte. Po mirë, e shumë... Po pajtuan edhe djemët, dhe më dhënë pas këtë gabu, a? Ofendu. Lutem mira, mos na e sqaro se na dim vetë me kuptu. Pa, po thut... Ti e muni me kuptu ju fema, unë e pe kuptoj, shtash, në pikë reshtë është në përgjigjën tonë që është përgjigje sakt. Po, bravo, tri poena, përgjigje sakt, tri poena. Pajtona me këtë fjallën tonë edhe kryet më abit. Se kam po vetën bura. Ju dë. Për qëfar është ju? Ju dë po jeb një zërë si Miza, po ngoni mas mjollës. Miza, mas më ullë, do se me thonë. Te është vetën si pamër. Këtu është si pamër të mirë. Reality show, nuk është show reality, është reality show. Pik. Atë s'mund të më dorë me gjithë këto më bën këtë studisat. Marketing. Jam të shty marketingun sepse gjatë marketingut më s'nim më himi rrej në ikon, më kthyn pauzë.
nuk doj me bo marketing njëherë, doj me vazhdu me i pyetje tjetër. Vajza, mas pari sa ide, sa i njëve shta 4 djemë. Opcionet e tuja për takime, nuk po thëmë me zgjithë takime, opcionet e tuja për një ide në 4. Nuk duat të japë, se duat të njofë njëherë. Jo, jo, ta shë për të kuptoj. Okej, okay, qenë një, hishë mëse, pi 2 djemë 5, shko. Qofë se kishë më ardhë kë. Përdoj me ditë në bas dhe tash ka ingove, cili djali mu më të më konë si opcioni fundit për ty edhe cili si opcioni parë për ty. Parë, okej. Okay. Sa e vështirë që është. Shumë e vështirë e di. Edhe mu më më shtimi zgjedhë, djemë nuk dimi zgjedhë veç. Ti e i pari për mua, që do të zgjedhë. Driloni? Po. O, drinqa, mur të kemë. Drinqa, drinqa, ka me morë shumë shrej të kemë. Por të kisha dosh me po drinqen edhe sajden në një takim. Majke. Okej. Okay. Sepse a ime pëlqyre në flet pak edhe sakt. Pak dhe sakt. Ta. Kjo po lypet. Ashtë të mëndu vazhën, e mira e shef burë vetëm po, mje e fizike që shduket. Nuk e shef mira një person. Se kjo është gabimi të reve, që shojnë vish pamin fizike, jo dhe pamin kimike. E rida me vjetë, dhe më thonë, edhe mosha ka të bajnë. Po e lejnë hërme atë dhe pasaj do... Okej, të fundit. Të fundit. Ha, që... Po s'duhet me ofendu, se... Jo, jo, nuk është. Kjo dhe më thonë që dhe tërës ka të bimë. Ajo, me pas qenë dikush kandidat me trunin të emë, kisha thonë, mas jam i katërti, duna me bo dishka ma shumë për vajzat. Janë mën tja ti, me unë gjallë. Të thëmë, janë dy. E kuptova. Ska nevoje. Hade, kush kishte me qenë i pari dhe kush i katërti? I pari edhe i fundit. I pari edhe i fundit? Po. Okej. Okay. Se? Po se ska realitet se dhe më thonë, ketë po lidhen bo situatët zonat, nuk po lidhen, hajtë. Përshka se kam një pëllqe për po lidhen bost. Këto, da, që shështë... Po ty atë mërëvesh analiza jo, dhe që unë e kum një personin, që shë kum një... Po jo në regullë, bravo. Unë e stuaj me vlog me një po nuk e nuk e të folë për të parin, po foli për të fundit. Po leja mërë mua bedis, për të fundit po foli. Ja, unë shpegu, kum thonë, nuk je burë, nuk je preferencat i mija dhe kryet, mo. Po përshka, përshka më një fund, adhërini. Për të dhe arsuj, adhërini. Stop. Po dhije dhe tash, ju tash, në një gishtin kryme në një qka është puna, s'mujnë më konë vështu dyja dhe në tardën kanë marrë dhe të tja, qëfse i një dali 4-ti, apo i 2-ti, 3-ti, atërë dëshka qëfse do një më përmirësu. Kjo është ajo. Më su mashtroj për doshit, që doshit është... Unë e prapë pëllon edhe si vjetë, për shof aliancat e djemve, po shof skenare të përsëritura, mënoj që koha ecën për para, njerëzit ndryshojnë. Ata që nuk ndryshojnë, ata i ka shkel koha dhe historia dhe gjithçka, po ndryshojmë na që jemi tashmon mosh shtyme, e lemo këta trit, mu më vjen keq, nëse me idejat e vjetra hi në një sezon 3. Edhe... Disa idejat vjetra, jo gjithmonë janë të këshia. E dashta me thonë dashe, po të shë prapë se ti prapë je shumë mashkullorën këto analiza tuja, ju mojnë krahin shumë djemve, endes ke arrit, s'po ku ti si analist, ajdi pse... që me i trajtu femnat barabarta me mashkullë. Ajdi pse... Urna. Se ma shumë shes rëbat mashkullëve. Haaa... Po një sponsor, Moda City. Moda City, se gjithmonë, për kujdeset Moda City për veshën e djemve këtu, sepse kanë opcionë më shumë për djemë, edhe për kujdeset për gjithë ju që jeni të interesuar me pas rrobat bukrat mija, prej patikave e derin kapush, dhe më thonë komplet. Bojnë shitjen me shumicë, për ju që dëri me qelë butika, me pakicë, në dy butika që i kanë Fejzajnë, Mentoj Center edhe në Fush Kosovë, si dhe muin edhe online për mes webfaqes tyre ku po shini këtu në Instagram, e përësitni, kryni pagesen, ja u bini online me post të shpia. Faleminderit Moda City.
Ndërsa për duken e vajzave, si gjithmonë jemi me salonin e grimireve, herë me njërën e herë me tjetërën, për këtë javë është për kujdes Agonita Hair. Janë në fush Kosovë, janë shumë salon special edhe për extension, edhe për do punë të tjera të flokëve. Manikyr, pedikyr, etje. Gjende të rëbal postës madhe në... Dhe datë të tjerë, por edhe do t'ja nisin emisionet ma të shpeshta. Një emision, një takim, dhe prime në fund, i fundit. Kështu që do t'i kthehemi skemës së vjetër programore, do t'fillojmë herë kështu. Kjo është vetëm emisioni i dytë. Drilon, nuk e pyeta që ti po nis me dal numër një këtu, ka qërat? Nuk e pyeta asune? Po, kishtë. Përdiqme, na bon me kesh aty shumë, mundohesh me knuka pak, mundohesh me bo show, me majt atmosferën. Hala nuk po e din bashkë publiku se këtu po dokësh pak ma i qetë, ma frajer. Humojnë si të përdorë farë. Vetazion të sa ideja si duket. Kisha pas qef? Jo, së të okazion, sa, është të najtë, hala. Kisha pas qef? Më që, masi halo takime s'kemi, mi aknu një kongë, edhe ndoshtë edhe një vazim. Mund është këtu më ardhë. Të pëlqenë ty, po më do këtë paketirë. Jo, se ti të knu kjo këtëm vërët të delinajza, që është të ndjerë? Êshtë drego. Mirë, po nuk mëjmë e kërësit, nuk mëjmë. Shme se bëjmë unë balerin për ty, hajde. Po mirë. U mërët e kësa ne. Po që është të pasam? Se këkna donate shumë. E një mirë? Skena për dy. Krena. Skena konkurentën? Që skena për poa? Jo, sa shëftojmë skena konkurentën. O, tëmë skena. Në fakt dhe gjithë për marrë shti mua. Një që më rjerë me knullë, të ndjenë kjo? Dveta ku skena. Unë jam dhe me i gjatë. Je ma e gjatë, po që jam e bu, zutin a ka dhonë gjatë si. A që me shtikla? A do t'i esh për ty? A kësha knu atë kongën mi bjëndin, po ti... Jam plëgzej. Që do bësh? Ja, ta që jak nëve ma herët. Okej. E harruva. Ua, pëse kërë emocione? Dhe ti, do e ndam të fundit nga kapshat. Këtë kapshat, duke thënë se sa jemi me fat. Sa njëri tjetëri ne kemi për kranë gjdo nëjë. Unë beti. Po mirë vazhdoje. Jo, jo, unë pëlqen, kur ti vazhdojnë edhe unë të shëqaroj. Po të pëlqen, po unë nuk... Regia në aboni gati një muzikë, që do përfund një valsime kanë të dytë se bashku, edhe ma dhe ta përfundojnë me njerë. A dimi për të? Unë qëke? Ova mu. U kape mu. Si kape është ti? Kërë kape të mërë? Këtë posë në rohë me ka qëtë në dyrën e misionën. Më kapë këtu të beli. Po? Dorën këtu. Po ku e kje beli? Që shko ki belin? Kujtë muzikës ka që themi për sonë të napritni edhe në emisionet e tja të ashme. Mos harroni, votoni, adoni fidonin të jetë pjesë e It's My Love. Natën e mirë. Ja, njerëz u kry It's My Love për sot. Ka shke kja video për sot. Musaj me bo like, subscribe, share video, tash ju video tjera. Peace out.